Përshëndetje zonja dhe zotëri, jemi drejt për drejt në studion e infomagazines këtu në Glan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku, dojmë bashkë me ju gjatë minuta në vazhdim. Këto ishin zhvillimet kryesore që shënuan ditën. Komuna e Prishtinës ka nisur heqjen e pankartave ku bëhet thirrje për protest për 7 muaj shkurt. Këto pankarta ishin të vendosura në për gjitha sheshet e Prishtinës, derisa veprimi i tillë më herët ishte kritikuar nga zyrtarët e qeverisë së Kosovës. Agjencia Kosovare e Privatizimit ka publikuar listën e uzurpatorëve të pronave. Në këtë listë janë publikuar më shumë emra cilët kontrollojnë prona dhe cilat nuk janë të tyre. Ka edhe emra të zyrtarëve politik. Sot ka vazhduar gjykimi ndaj deputetëve të opozitës për dhunën e shkaktuar nga ta në kuvendin e Kosovës, por seanca nuk është mbajtur shkaku i mungesës së deputetit opozitar Albin Kurti dhe gjyqtarit të rastit. Edicionin e sotëm të infomagazines e nisim me informacionin lidhur me deputetet e subjekteve politike opozitare cilët kishin hedhur gaz lociels në kuvendin e Kosovës. Tre nga ta u paraqitën sot në gjykatën themelore në seancën e rregull, por jo edhe Albin Kurti, deputeti i Lëvizjes Vendosje. Kjo bëri që seanca të mos zhvillohej, mungoi edhe gjyqtari i rastit, megjithatë pati deklarime nga tre deputetët të cilët u paraqitën para gjyqtarit. Le të ndjekim kronikën në detaje. Që të tre u paraqitën me kohë në gjykatë. Deputetët opozitar Donika Kadaj Bujupi, Albulena Haxhiu dhe Faton Topalli po presin fillimin e seancës gjyqësore pasi akuzohen për shkaktim të rrezikut të përgjithshëm për përdorim të armës, vepra që lidhen me gjuajtjen e gazit lociellës në kuvend. Në sallë kanë ardhur edhe prokurori e avokatët mbrojtës. Por këtu mungojnë i akuzuari i katërt Albin Kurti, por edhe gjykatësi. Me të bërë ora 9:15, tre deputetët vendosën ta lëshojnë sallën e gjykimit. Mungesa e gjyqtarit dhe papërgjegjësia e tij për herë të dytë, vonesat e tij të vazhdueshme na bën që ne sot të kthehemi në punën tonë. Deputetja e vetëvendosjes Albulena Haxhiu tha se nuk kanë kohë të presin. Ne e lëshuam sallën për shkak se nuk kemi kohë për të pritur, sepse siç e tha edhe zonja Kadaj Bujupi, protesta e 7 muaj shkurtit është shumë afër dhe tani ne po shkojmë teren në tubimet me qytetarët e Republikës Kosovës. Ndërsa deputeti Faton Topalli po thotë se këtë ky proces është politik. Ky proces gjyqësor filloi me kërkesën e zëvendës kryeministrit dhe kryeministrit Isa Mustafa. U lirum nga paraburgimi me kërkesën e kryetarit kuvendit, pra gjithë kjo është politike. Por nga administrata e gjykatës treguan arsyet e mos paraqitjes së gjykatësit në seancë. Ai ka qenë i gatshëm ton kohën, e ka prit akuzumin e katërt Albin Kurtin. Ai nuk ka ardhur. E për mos paraqitjen e Kurtit, bashkëpartiakët e tij nuk kanë përgjigje. Unë nuk e di ku është zoti Kurti, ju e dini që aktualisht jemi të gjithë duke organizuar, duke u mobilizuar gjithandej. Dhe ndoshta edhe zoti Kurti do të vinte, mirë po nuk e ka thirrë zoti Kurti këtë seancë. Kështu gjyqtari Beqir Kaludra e filloi dhe e mbylli seancën në mungesë të deputetëve të akuzuar, duke caktuar seancën e radhës me 23 shkurt. Në seancën e radhës deputetët do të dalin në gjykatë të shoqëruar nga policia. Ata do të shojë urdhres për sjellje me detyrim nëse për seancën e radhës. Kjo është ajo që ndodhi në mëngjes, për cili është lajmi i fundit që vjen në redaksin e Klan Kosovës. Lajmi i fundit vjen nga sheshet e Prishtinës, cilë kanë ndryshuar pamje cilën e kishin marrë për disa ditë rresht. Komuna e Prishtinës ka nisur heqjen e pankartave, cilat bënin thirrje për proteste, cilat ishin në numër shumë të madh. Në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë do lidhem me gazetaren Lindita Dedinca, me cilën do komunikojmë lidhur me atë se si duket sheshi i Prishtinës. Në fakt nga kjo pamje duket që nuk ka më pankarta ato cilat ishin vendosur deri sot në mesditë. Lindita, përshëndetje. Çfarë po ndodh në sheshin e Prishtinës? Duket se janë hequr gjitha pankartat apo jo? Po, Kushtrim, përshëndetje. Ashtu si që përmende edhe ti, në orët e pas ditës, nuk ka shumë kohë që pankartat të cilat janë vendosur para disa ditëve nga opozita e të cilat bënin thirje për protestën e cilat do të mbahet me 7 muaj shkurt, pra ditën e mërkur, tashmë janë larguar. Ato janë larguar pothuaj se të gjitha në orët e fundit, do thot tash para pakosh. Ne kemi kontaktuar me zëdhënsin e komunës së Prishtinës, Erzen Vraniqin, i cili na ka konfirmuar se
Ato janë larguar nga bloku opozitar, të cilët edhe kishin vendosur ato, mirë po si arsyetim, zëdhënësi i komunës nga ka dhënë se njëra nga ato, njëra nga pankartat që bënin thirje për protest, ka rënë dhe ka rezikuar disa nga qytetarët, dhe si pas Vraniqit, si pas zëdhënësi do thot, ato janë larguar vetëm se të largohet edhe reziku për qytetarët. Do thot kjo ka qenë arsye, me gjithatë, ne gjatë kontaktit me Erzenin e kemi pyetur nëse u mor parasysh edhe kërkesa e këshillit organizativ që ka qenë dje gjatë ditës dhe ka qenë kërkesa që të largohet, do të thotë që sheshi të lirohet nga pankartat. Mirë po Vraniqi ka muhuar që ka qenë një kërkesë e tillë, sipas ti këshilli organizativ ka bo kërkesë të vendoset një bi në sheshin, në një nga sheshet e Prishtinës, mirë po jo edhe largimi pankartave. Dhe kushtrim nëse po shihet, sheshi është liruar nga pankartat, mirë po vazhdojnë të qëndrojnë këto thirjet për protest, nuk e di nëse po e shini, është këtu në plakat e sheshit, janë thirjet për protest, ndërkohë dhe këto shanjat e këmbëve për pos shkronjave që thirët që qytetarët e Prishtinës dhe jo vetëm të Prishtinës, po të gjithë Kosovës të dalin në protest me 17 shkurt. Të linda po e shoh që një pjesë edhe e fëmijëve, një pjesë e fëmijëve duket se e kanë marrë si pjesë argëtuese këtë shenjat e këmbëve, cilat janë vendosur në sheshin kryesor të Prishtinës, që shenjestrojnë në fakt dhe që japin drejtim e vendit ku do të zhvillohet protesta e 17 shkurtit, apo jo? Po. Ndoshta është konsideruar edhe nga ata që i vendosën këto si pjesë argëtuese, kështu që nuk kemi pa që kanë angazhu dikon të fshi këto, mirë po pankartat i kanë larguar me arsyetimin, si që thash edhe më herët, se një nga to ka rënë dhe ka rizikuar qytetarët, dhe me qëllim që të evitohet riziku për qytetarët që të mërkuren sigurisht do të ketë në numër shumë të madh se tani sa ka aktualisht, atëherë me këtë arsyetim, zëdhënësi komunës Erzen Vraniqi ka thënë se bloku opozitare dhe i ka larguar pankartat. Kushtrim, nëse kem ko, unë do të provoj t'i marrë edhe disa opinionet të qytetarve, nëse komuna ose ata që i vendosën bën mirë që i larguan thirjet për protest. Julius, keni kalu sigurisht edhe ditëve të fundit në përshesh dhe i keni pa thirjet për protest, ndërkohë nuk ka shumë ko që e në largu. Apo mendoni që... Apo mendoni që u bo mirë që u largu, apo... Unë e kështu me ndu bashkë e diskodoha me dhe me shoshri, thashmë, do shta nesër është dita funët me dekoru diska qytetin, kështu që ato ka nejtë mjaftushëm, informata ka shkue mjaftushëm për ata që dojnë me protestu, shpresoj që do tjetë një protest në shta pa dhunë, pa flakë, pa, do më thonën, probleme. Si pas jush, organizatorët bën mirë që i largun, pavarësisht se ata thonë që i kanë largu sepse një nga to ka ra dhe i ka reziku qytetarët. Unë mendoj që informata ka shku mjaftushëm se ne ka qëndru, do me thonë, në deri, ashtu me qujtë diçka 24 orë dhe në protesta ose pak ma shumë. Kështë që nëse është qëllimi mu dekorue, qyteti mjafton, faktikisht nuk jenë gjithë mendimit që do të me protestu. Edhe sidomos jo me dhunë, jo në atë farforme. Kështë që nuk është nështë adhe doj kiamet i madhë që jenë largu, nëse edhe jenë largu, kështu me ndaj. Falim dhe rishom. Kushtrim, ka që kisha, nuk e di nëse kem kohë dhe për mendimet të qytetarëve të tjerë? Lindita, provo nëse kem mundësi të marrësh edhe opinionet tjera qytetarëve pa tjetër në një kohë sa më shkurtër, nëse ka mundësi një gjë tjilë për arsye se jemi drejt për drejt në këtë lidhje me infomagazin. Do të provojmë disa që janë ullur këtu në një nga lokalet e Prishtinës. Më falë, t'ju pysë për pankartat që janë fundit komuna e Prishtinës i ka largu, a ka bo mirë apo është dashtë të vazhdojnë të qëndrojnë që bënin thire? Kam kur pa komente. Qërë në kam tjetër? Ju këtë ma mishë? O, njëri. Mirë, ju kërkoj falje. Do të provojmë dika tjetër. Linda, falimderit që ishe me neve, jemi në lidhet drejt për drejt, jo gjithë qytetarët janë disponim
për të komentuar pankartat. Mos i marrim edhe minutat e emisionit kushtrim, do të dëgjohemi pas pak me zëdhënësin e komunës e qeverisë së Kosovës, një herësh edhe ministrin e punës dhe mirëqenies sociale, zotina Arbana Brashi, do të kemi këtu në studio të hapur dhe do të zhvillojmë një intervistë edhe me të. Faleminderit. Isha në lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren Linda dhe Dinza, e cila na solli lajmin e fundit, por i solli dhe reagimet e qytetarëve, jo me heqjen e pankartave që bënë thirrje për protestë për datë 17 shkurt, protestë që do të zhvillohet në përqendër të Prishtinës nga tre subjektet politike opozitare, dhe ato ishin edhe reagimet e qytetarëve. Ne vazhdojmë më tutje me informacionet të tjera, janë publikuar emrat e uzurpatorëve të pronave nga ana e Agjencisë Kosovare të Privatizimit. Vetë agjencia në orët e pasdites ka njoftuar se aktualisht janë 170 uzurpatorë, ndërsa 52% të tyre vijnë nga zona e Mitrovicës. Në këtë listë figurojnë edhe shumë emra, mes tyre është edhe Bedri Selmani, deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës, i cili në cilësinë e pronarit të Kosova Petroli ka disa objekte sipas kësaj liste. Po ashtu në të figuron edhe emri Beg Berishës, i cili besohet të ketë uzurpuar një lokal në Prishtinë nga vitin 1999 sipas listave të AKP-s, por që ende në fakt nuk dihet nëse bëhet fjalë për antarin e AKP-s dhe ish kandidatin e kësaj partije për deputet të kuvendit të Kosovës. Flasim më tutje për drejtësi. Prokuroria themelore në Prizren, përkatësisht departamenti i përgjithshëm, ka ngritur akt akuzë kundër imamit Irfan Saliu për shkak të dyshimit se ka kryer veprën penale nxitje të urrëties, përçarjes ose mosdurimit kombëtar, racor, fetar apo etnik. Imami Saliu dyshohet se në mars të vitit 2013 ka nxitur dhe ka përhapur publikisht urrëtie, përçarje ose mosdurim mes grupeve kombëtare, fetare, etnike apo grupeve të tjera që jetojnë në Republikën e Kosovës. Në komunikatën e lëshuar nga prokuroria, thuhet se i pandehuri me rastin e një ligjerate me temën si ta shtojmë bereqetin para pjesëmarrësve ka theksuar se në periudha të ndryshme gjatë pushtimit të perandorisë osmane në trojet tona kanë qenë 1% shqiptar, pasi ndër tjera thot ata e shajnë atë muslimanët që i ka dhënë me hektar tokë dhe i ka sjellë për të jetuar në Kosovë dhe i ka sjellë si sundimtar të Ballkanit. Ka qenë një ndër deklaratat që ka sjellur shumë reagime në opinionin publik nga hoxha i Prizrenit Irfan Saliu. Ne kthehemi edhe njëherë protestës opozitare, kësaj proteste të opozitës caktuar për datën 17 shkurt do t'i bashkangjiten edhe bujqit. Kjo nëse e marrim parasysh ftesën që u ka bërë sot kryesia e Federatës Sindikale të Bujqve të Kosovës. Sipas kësaj të fundit, duke kundërshtuar qeveria e Kosovës që ka nënshkruar marrëveshje shumë të dëmshme me Serbinë dhe Malin e Zi. Nga të thuhet se dëmtohen edhe bujqit sepse humbasin mija hektar tokë me Malin e Zi, e nëse instalohet zajednica humbasin 10.000 hektar tokë bujqësore, livadhe, kullosa, pyje e të ngjashme. Ndërkohë dhe liçeni ujmanit që shfrytëzohet shumë edhe për ujitje nuk do të menaxhohej më nga Kosova, por nga zajednica, thuhet në komunikatën e bujqve para datës 17 prill, para protestës subjekte politike opozitare. Ndërkohë policia e Kosovës përmes një njoftimi për media tregoi se tashmë ka bërë planin policor për mbarvajtjen e protestës, e cila pritet mbahet më 17 shkurt me fillim në orën 14. Në njoftim thuhet se qëllimi strategjik i këtij plani operativ janë siguria e përgjithshme, mbajtja e rendit dhe sigurisë publike dhe zbatueshmëria e ligjit. Aty do të synohet parandalimi dhe luftimi i dukurive negative dhe akteve kriminale të mundshme që në çfarëdo mase do të rrezikonin qetësinë publike apo shkaktimin e dëmeve në pronë publike apo private. Po ashtu do të ndërmerren gjitha veprimet e duhura për të garantuar rendin dhe qetësinë publike, për mbarvajtjen e protestës si dhe krijimin e mundësisë lëvizjes së lirë tek të gjithë qytetarët. Policia po ashtu bën me dije se ka angazhuar kapacitetet e saj për të garantuar rendin dhe sigurinë e përgjithshme gjatë zhvillimit të aktiviteteve festive përndër të përvjetorit të shpalljes së pavarësisë së Kosovës, dhe qytetarëve tan do të mundësohet festim sa më dinjitos në këtë datë të rëndësishme, thuhet në komunikatën e policisë së Kosovës. Ju rikujtoj se pas pak
për 7 minutë shkurtin, protestën e opozitës do fokusohemi më gjerësisht. Në studion e Infomagazinës do jetë deputeti e Lëvizjes vetë vendosi Albulena Haxhiu, për cilën do diskutojmë mbi të gjitha çështjet aktuale. Para kësaj, vazhdojmë me një kronik tjetër që ka të bëjë me kryeministrin e Kosovës, Isa Mustafa, por edhe me ministrin Arban Abrashi dhe drejtuesit e udhave ekonomike të Kosovës, dhe sot gjithë kanë qenë bashkë në promovimin e një panajiri të punësimit ku fokusi ishin të rinë të Kosovar. Detajet ndjekim nga kronika, në vazhdim. Oferta punësimit, trajnime e praktika të brendshme dhe të jashtme. Krejt këto mundësi u paraqitën të hënën në panajirin e punës 2016, të organizuar nga Ministria e Punës dhe Mirëqenjes Sociale dhe tri odat ekonomike, ajo kosovare, gjermane e amerikane. Panajirin e vizitoi edhe kryeministri i Kosovës Isa Mustafa. Nga këtu, shefi ekzekutivit inkurajoi bizneset për punësimin e të rinjëve. Kemi një numër të konsiderueshëm bizneseve këtu sot, do të jenë ndërmjet 40 dhe 50 biznese nga Kosova dhe llogarisim që ofertat e punës cilat sot do të bashkërënditen këtu me ata që kërkojnë punë, do të jenë mbi 500 të tilla në fushat të ndryshme. Ndërkohë, ministri i punës dhe mirëqenjes sociale Arban Abrashi u bëri thirrje të rinjëve që të vizitojnë panajirin, sidomos ata që janë të interesuar për sektorin e ndërtimtarisë, tregtisë, prodhimtarisë, institucionet financiare, metalike. Kjo vetëm një hap i vogël që ne po e marrim në zbutjen e papunësisë. Besoj që panajiret të tilla do të ketë edhe gjatë vitit, ndoshta edhe më të vëlla, kjo është i pari në fillim vitit, ne besojmë që në pranverë do të organizojmë edhe një me përmasa shumë më të vëlla. Punësimi i të rinjëve u vlerësua si hap pozitiv nga oda ekonomike amerikane. Në më shenë se ne gjithmonë e konsiderojmë rinin si njërin prej aseteve kryesore për zhvillimin ekonomik të vendi, atë natyrisht që promovojmë punësimin në brenda Kosovës, edhe thash është një moment i mirë që në përvjetorin e 8 pavarësisë Kosovës të promovojmë edhe mundësi punësimi edhe mundësi shpresë të njëjtë. Me këtë që po ofrohet në panajirin e organizuar me rastin e 8 vjetorit të pavarësisë së Kosovës, sipas drejtuesit të Odës Ekonomike Safet Gërgjaliu, po tregohet se institucionet janë të koncentruara më shumë nga sektori privat. Mustafa gjatë ditës u bë bashkë me shefin e zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Samuel Zhbokar, po një pjesë të rëndësishme të zyrtarve qeveritar, por edhe të bizneseve në fakt, ku është promovuar strategjia e zhvillimit vitit 2016-2021. Çfarë u tha për këtë strategji, njoftohemi më detajisht në përmjet kronikës. Një dokument të tillë që Kosova nuk e kishte më parë, tash tutje do të duhet që ta zbatojnë në përpikëri. Në strategjinë kombëtare për zhvillim 2016-2021, vend kryesor zë zhvillimi ekonomik. Për të bërë promovimin e saj, erdhi edhe kryeministri Isa Mustafa e shefi i zyrës së BE-s në Prishtinë, Samuel Zhbogar. Këtë strategji shefi i ekzekutivit e vlerësoi si shumë të rëndësishme, ndërsa tha se trason rrugën e vendit drejt zhvillimit ekonomik. Kjo strategji do të mundësojë krijimin e veprimeve të përbashkëta ndërmjet institucioneve të ndryshme, institucioneve financiare, donatorëve, pastaj parandalimin e proceseve të dyfishta institucionale që siguron eficiencë më të lartë punës. Mustafa përmendi edhe shtyllat kryesore ku janë evidentuar mangësinë në Kosovë. Shtylla themelore në atë kapitalit njerëzor, sepse konsiderojmë se aty duhet bëjmë ndryshime dhe adaptime të mosdoshme për të orientuar zhvillimin ekonomik, në sundimin e ligjit dhe qeverisjen e mirë, sepse konsiderohet që parakusht themelor i ardhes investimeve të jashtme dhe stabilitetit ekonomik është funksionimi i shtetit ligjor. Në këtë ceremoni, fjalën e mori edhe Samuel Zhbogar, ai kërkoi implementimin e kësaj strategjie në mënyrë që Kosova të ketë përparim ekonomik. Kosova duhet të adresoj urgjentisht në çështjet e sigurisë dhe të zhvillimit. Kosova ka nevojë për rritje ekonomike më të madhe se ajo që ka aktualisht, në mënyrë që të jetë në hap me vendet të rajonit. Kosova duhet të përmirësoj ambientin e punës si një element kryesor të rritjes ekonomike, që të tërheq investitorë të huaj dhe të rrisë kapacitetin e nivelit të prodhimit. Për ta bërë këtë gjë, rendi dhe ligji është domosdoshme të funksionojnë siç duhet. The rule of law. Sundimi i ligjit, funksionalizimi i institucioneve dhe efektiviteti i tyre janë pikat kyçe për zhvillimin ekonomik dhe mirëqenien e Kosovës. Andaj është e rëndësishme që kjo strategji të adresojë abuzimin e prokurimit publik, të përmirësojë punën e gjykatave, të promovojë të drejtat ligjore në mënyrë që të krijojë siguri ligjore për investitorët dhe qytetarët.
Gjithë ky projekt është hartuar nga zyra për planifikim strategjik e kryeministrit në bashkëpunim të ngushtë me zyrën e Bashkimit Evropian e Prishtinë, si dhe përfaqësuesit e shoqërisë civile. Do e rikthehemi me zhvillimeve në komunën e Prishtinës, është ekzekutivi i komunës që së bashku me grupin e këshilltarëve televizijës vetëvendosje kanë bojkotuar mbledhjen e parë të kuvendit komunal për këtë vit. Në kryetari i Prishtinës Dardan Sejdiu ka arsyetuar mos prezencën e ekzekutivit në seancën e sotme duke dhënë se nuk janë marrë vesh për caktimin e ditës e datës së mbajtjes së kësaj seance. Ai tha se kryetari Shpend Ahmeti ka kërkuar prej kryesuesit kuvendit Halim Halimi që kjo seancë të shtyhet për 18 shkurt pasi Ahmeti gjendet në Belgjikë. Kret kjo sipas Sejdiut ka ndodhur pasi ata nuk janë marrë vesh dhe se Halim Halimi nuk i ka njoftuar gjitha grupet parlamentare. Ndërka seanca ka vazhduar pa prezencën e ekzekutivit, ku janë ndryshuar edhe disa pika trendit të ditës. Mirë po nga gjysma seancës, këshiltarët e AKR-s kanë lëshuar salën dhe kjo ka bërë të mos ketë kuorum për të vazhduar mbledhjen. Megjithatë edhe pse pa kuorum, grupet e këshiltarëve të PDK-s dhe LDK-s kanë lexuar një deklaratë kuvendit komunal duke kërkuar nga i pali Prishtinës të respektoj festën e 17 shkurtit dhe të stolisë qytetin me flamuj shtetëror. Në vazhdim me flasim për arsim, Universiteti i Prishtinës po shënon sot 46 vjetorin e themelimit të tij. Përndër të këtij përvjetori ka uruar rektori Ramadan Zeynullahu, kundër të tjerë ka thënë se Universiteti i Prishtinës ka qenë sinonimi progresit dhe aspiratave të popullit ton. Si pas Zeynullaut, kjo institucion i ka kontribuar popullit me kuadrat e para që janë vënë në ballë të zhvillimit ekonomik, shoqërore, politik të Kosovës dhe viseve të tjera të banuara me shqiptar. Shkputemi me lajmet nga arena ndërkombëtare, veçojmë vizitën e Papa Franciskut në Meksikë. Çfarë ndodhi atje? Pse vizitoi kreu i selisë së shenjtë Meksikën, ku fokusua vizita e tij, në detaje në vendin e kësaj kronike. Në Meksikë, helikopteri solli një mesafir jo fort të zakonshëm. Papa Francesku u përshëndet nga mijëra besimtar që ishin mbledhur në bulevardin Reforma në kryeqytetin e këtij vendi. Papa u përson nga turma deri në momentin kur hyri në spitalin e fëmijëve në Meksiko. Vizita e tij u bë me qëllim që të falënderoj stafin mjekësor në spitalin pediatrik për angazhimin e tyre në trajtimin e pacientëve të sëmurë. Faleminderit për të gjitha përpjekjet e kaq shumë njerëzve të cilët janë duke bërë gjithçka që po mundem për të ndihmuar fëmijët të sëmurë. Është shumë e rëndësishme për ta që të ndihen të vlerësuar, pra gjithçka që mund të them është faleminderit. Ky spital i Meksikos konsiderohet si qendra që trajton rastet më të rënda të sëmurëve me kancer dhe çrregullime neurologjike. Për të motivuar stafin mjekësor, Papa tha se dashuria është gjëja thelbësore që duhet të bëhet për çdo trajtim. Pas Meksikos, Papa do t'u thëjë në Chiapas për të shikuar gjendjen e varfër të njerëzve në këtë vend. Do rikthehemi pas pak drejt për drejt në studion e Infomagazinës për të fokusuar fak mbi protestën e 17 shkurtit. Para asaj të rikujtojmë se kryesia e kuvendit të Kosovës do mblidhet nesër, ku mund të përcaktohet edhe data se kur do të shkohet në seancën e jashtëzakonshme, ku do të zgjedhet presidenti i ri i Kosovës, pra takimi kryesisë do jetë nesër, në ndërkohë që nuk dihet në fakt nëse do vendoset një gjë e tillë. Por për çështjen e presidentit, ashtu si kundër edhe për protestat e subjekte politike opozitare, por edhe për seancën e sotme në gjykatën themelore për deputet të opozitës, pas pak do fokusohemi me Albrina Haxhiun, deputet e Lëvizjes Vetëvendosje, cilën do ta kemi këtu për ta intervistuar. Pas spotëve publicitare, qëndroni edhe më tutje me Infomagazin. Rikthehemi drejt për drejt në studion e Infomagazinës. Në fokus protesta e 17 shkurtit dhe subjekte politike opozitare. Natyrisht do flasim edhe për seancën e sotme në gjykatë lidhur me deputetët opozitar, me 4 deputetët opozitar, 3 prej cilëve ishin aty.
me zhvillimet e fundit, pse jo për t'i komentuar edhe heqjen e pankartave. Me deputetën e lëvizjes vetëvendosje, Albulena Haxhiu, në cilin e kam në studio në Infomagazinës, zënë Haxhiu, mirë se erdhe në studio. Mirë se u gjej, faleminderit për ftesën. Atëherë po nis më njëherë me komentimin e lajmit fundit, heqja e pankartave nga sheshet e kryeqytetit, një mori, po them një numër i madh i pankartave vendosur, pse hiqen pak ditë para protestës? Po, atëherë fillimisht duhet të them që sot gjatë ditës, unë personalisht jam njoftuar dhe informuar nga aktivistë të ndryshëm të lëvizjes vetëvendosje, që për shkak të erërave të forta që ka pasur, që kanë qenë gjatë ditës, një prej qytetarëve, do të thonë pankarta, njërit prej qytetarëve i ka rrah dikun në trup, dhe natyrisht që për t'i eliminuar çfarëdo incidenti nga ato pankarta, ne kemi menduar që t'i heqim për shkak se errat nuk janë ndalur gjatë ditës, dhe po ashtu disa prej tyre kanë filluar që të binë disa të tjera që në njërën anë të shkëputen, dhe natyrisht që e kemi parë më të arsyeshme që përsa ko janë errat kështu si që kanë qenë sot, që t'i heqim, mirë po kurdo në qofse edhe nesër pushojnë era, pra nuk ka era, ne do t'i vendosim të përsëri. Pra ka gjas të vendosim përsëri një numër i madh i tyre? Pra nështë që ishën e në numër shumë të mazë. Natyrisht që po, ka qenë e domosdoshme që për mes aksioneve të ndryshme si që ka qenë edhe kjo për vendosin e pankartave, ti theksojmë edhe njëherë, ti rikujtojmë dëmet e kësaj qeverie, dhe natyrisht që kemi patë arsyshme që asisoj ti vendosin. Mësë është të rheqe kjo zonja Haxhiu, të rheqe nga ideja e propagandimit, për e që ojështu? Unë të njëftova që qëllimi vetëm i heqës pankartave ka qenë për shkak erërave të forta, dhe po e them këtu publikisht. A s'ka ndikuar kritikat që e ndonë përshemë nga shoqërit civile, nga zyrtarët e qeverisë? Nuk kam dëgjuar kritika përveç zyrtarëve e qeverisë. Vetëm zyrtarët e qeverisë? Përveç zyrtarëve e qeverisë. Ka patur shumë kritika dhe ashtu nga analistët dhe... Nuk mundem ta them diçka që se kam dëgjuar. Kam dëgjuar kritika vetëm nga përfaqësuesit e qeverisë dhe kjo është evidente sepse ata po e bëjnë këtë. Për shkak se janë tepër në panik për shkak të mobilizimit që do të jetë dhe protestës së madhe që do të jetë në 17 shkurt, dhe natyrisht mendojnë që përmes deklaratave të ndryshme ta kundërshtojnë çfarëdo veprimi që ndërmer opozita. Unë po them edhe një herë, vetmi qëllimi ka qenë që vetëm që mos të bie në tokë dhe mos të ndonjë qytetarët e Republikës Kosovës. Kurdo që ndalin erë në qofëse edhe nesër ndalën errat, ne do t'i vendosim për sëri. Tasha do t'jenë në numër sa kanë gjenë deri më tani, nuk di, mirë po, ajo shfar... Nuk ju duk pak pamja e shëmtuar, zënja Haxhiu? Me pankarta apo pa pankarta? Ideja e mbushës e pankartave në përqendrën e Prishtinës. Për shkak të angazhimeve... Ose tre para përvjetorit. Për shkak të angazhimeve që i kemi pasur, unë nuk kam pasur shumë mundësi të dalë dhe të shohë se kemi qenë në vazhdimësi në teren. Ajo që farë kam parë është për mes medjave, mirë po natyrisht që më ka pëlqy jashtëzakonisht shumë, për shkak se nuk është asnjëherë shumë që t'i përmendim gjitha dëmet e kësaj qeverie, dhe natyrisht që sheshi duke i bukur me ato pankarta, për faktin se ju e dini se çfarë dëme po i sjell kjo qeveri vendit, dhe është tepër e rëndësishme që për mes formave të ndryshme ta kundërshtojmë këtë qeveri. Zonja Haxhiu, as do duke i më bukur sheshi i Prishtinës, po që se do kishte simbole shtetërore, në fakt... Në fakt, ju e dini qëndrimin e lëvizjes vetëvendosje sa i përket simboleve shtetërore. Është vetëm qëndrimi vetëvendosje, apo dhe ju më bështet një këtë qëndrim? Është i lëvizjes vetëvendosje, rjedhimisht edhe imi. Ju e dini që lëvizja vetëvendosje i ka kundështu këto simbole shtetërore, për faktin që janë të imponuara, thjesht me një konkursja është vendosur edhe flamuri i Kosovës, dhe natyrisht që do duke më bukur si kur aty të valante flamuri komtar gjithandej, mirë po ja që për shkak të koncesioneve të ndryshme, pako satisarit, në vazhdimësi që janë për Kosovës, e kemi një flamur i cili nuk përfaqëson vullnetin e popullit dhe historikun e gjithë shqiptarëve në përgjithësi. Mirë po mbetet që të angazhohemi për këtë për të ndryshuar edhe simbolet shtetërore. Mirë po, është një pjesë e madhe qytetarët cilë të respektojnë flamurin shtetëror, duke ditur që është një kontribut ose është një rezultat i luftës që është bërë nga flamuri kombëtar. A mendoni që po i nënshmoni qytetarët tjerë? Përsa ko nuk është pyet qytetari Republikës Kosovës, askush nuk mund të thotë që qytetarët e Republikës Kosovës e duan këtë flamur. Ne dim që kudo, për çfarë do, qytetarët e Republikës Kosovës e mbajnë flamurin kombëtar, është munduar qeveria në fakt që tua imponoj flamurin e Kosovës, ja po që ka dështuar në këtë farë tendencën ose imponimin
për t'ja unë punuar disa simbolisht financierve. Qëfar vjeni kërë sheni flamur në Kosovë, zënja Gjua? A kene emocion kërë sheni flamur në Kosovë? Një pjesë e kuvendit të Kosovës, kuvendi Kosovës me gjithatë thiret dhe i ka ato simboli. Unë kam emocion vetëm kur shoh flamurin kombëtar, si që kanë edhe gjithë qytetarë tjerë shqiptarët kudo që ndodhen, dhe natyrisht që nuk kam do një emocion kur e shoh flamurin e Kosovës, sepse nuk di çka ju jep emocion, çka fshihet pas atij flamuri. Ju e dini se siç ka ndodhur çështja e flamurit, janë eliminuar ngjyra e kuqe, ngjyra e zezë, është dashur me përdorur ngjyrë të kaltër, të verë. Pse po ndodh kështu? Na është thënë që nuk bën dy shtete të njëjtin flamur, kjo është e pavërtetë, për shkak se ka edhe shumë shtete të cilat kanë flamurin e njëjtë. Dhe mendoj që na është bërë një padrejtësi jashtëzakonisht tepër e madhe, mirë po që na mbetet neve si deputet kuvendit Republikës Kosovës, si qytetar të Republikës Kosovës, që kurdo që ta heqim këtë qeveri, të i kthejm simbolet tona kombëtare. Në shtetet me flamur të njëjtë kur janë dy, nuk besoj se ka atje, po ka të ngjashme. Ka, mbase ku ka ndikime. Nuk më kujtohet për momentin, po më kujtohet Çadi edhe Rumania, që e kanë flamurin e ngjashëm, pse po bëj ka vetëm për Kosovën dhe për shqiptarët e Kosovës që të kenë flamurin e njëjtë. Pra unë besoj që padrejtësia më e madhe që është bërë Kosovës është edhe kjo me simbole shtetore, përveç që kufirët janë vendosur dhunshëm. Kjo do të thotë se flamuri i Kosovës nuk do valojë në protestën e 17 shkurtit, për cilën ju si opozitë bashkuar keni thënë se do jetë protesta më e madhe. Po, protesta e 17 shkurtit do të jetë protesta më e madhe prej pas luftës, më e madhe dhe së 9 januari. Mobilizimi qytetar po shihet dhe po ndjehet gjithandej. Vetëm për momentin janë duke u mbajtur diku 35 tubime në përlagje, në për fshatra gjithandej. Dhe thjesht kushtrim kjo nuk është më vetëm protestë e opozitës, kjo është protestë gjithë populore. Dhe natyrisht që duke e parë këtë mobilizim gjithandej, duke i parë qytetarët, mua personalisht për herë të parë më ka ndodhë, sidomos gjatë kësaj periudhe pas 9 januarit, që në tubime me qytetarë që po i organizojmë të jenë të pranishëm edhe elektorati i PDK-s dhe LDK-s. Pra edhe elektorati i PDK-s dhe LDK-s në për tubimet, ku do që po i kemi. Por ata, nëse vinë në ato tubime, zonja Hanxhiu, mund të sjellin flamurin e Kosovës me veti, të afusin protest. Unë mendoj që rëndësishme aktualisht është që shumica e qytetarëve të Republikës Kosovës po e kundështojnë një qeveri e cila ka shkel mbi kushtetutën e Republikës Kosovës, po e kundështojnë një kryeministër i cili ka bërë pazare me Republikën e Kosovës, dhe natyrisht që kjo është rëndësishme për mua, dhe unë pres që përveç këtyre që kanë qenë natyrisht në përtubime, të jenë masivisht gjithë qytetarët e Republikës Kosovës në protestën e 17 shkurtit. Ruaja çështjen e protestës dhe dy marrëveshje problematike për cilën opozita ka krijuar një kauz për një periudhë goxha shumë gjatë kohore dhe për cilën realisht nuk ka një, në fakt ka rezultuar të mos ketë një komunikim të mirë mes pozitës dhe opozitës, për arsye se ka mos pajtime, por duat të komentoj për ta përmbyllur çështjen e simboleve zyrtarve të qeverisë, shembullisht zoti Geci, kur tha se vetëm komuna e Prishtinës dhe komunat që drejtohen në veri të Kosovës, në fakt, nuk i respektojnë simbolet shtetërore, dhe ka bërë një paralelizëm tjilë. Mendoni se qëndron një paralelizëm tjilë? Unë sinqerisht në vjen keq, kur i dëgjoj deklaratat e zotit Gecaj, është e turpshme se si flamur i kombëtar të barazohet me atë të Serbisë. Për shkak të krimeve të kryera, për shkak të... Qaj po e barazohet? Po pikrisht, sepse vetë zotit Gecaj në mbledhjet ose në takimet në komunat që udhëheqen nga lista serbe, merë pjesë me një flamur të Serbisë. Pra është e dhimbshme se si një zyrtar i qeverisë bën barazimet të tilla, dhe natyrisht që kudo që kërkohet me ligjë flamur i Kosovës, ne e kemi të vendosur. Pra edhe në komunën e Prishtinës, kudo që kërkohet me ligjë në për objektet të komunës të Prishtinës, që janë pronë e komunës Prishtinës, është i vendosur flamur i Kosovës, sepse aktualisht kërkohet me ligjë. Mirë, por natyrisht që zdo të mbesi me kaqë. Kurdo që e kemi mundësin, do të thonë do të thotë që kurdo që lëvizave të vendosje do të jetë udhëhese institucioneve të vendit, ne do të përkushtohemi që t'i heqim këto simbole të imponuara. Nuk janë thjesht ju e respektoni edhe subjektivitetin e partive tjera politike, cilët janë bashkë me ju në këto dy pika e takës edhe të nismës, por edhe qytetarëve, për arsye se ju thoni se është protestë gjithë popullore, dhe andaj ju pyet në fakt nëse do ju pengonte që dikush merrte një flamur në protestë. Për sa kohë nuk ka një shprehje të qytetarëve të Republikës Kosovës
Kosovës ose një të drejtë për të vendosur për këtë flamur, nuk mund të konsiderohet që këtë flamur e duan qytetarët e Republikës Kosovës. Mirë, po natyrisht ne kemi thënë që jemi bërë bashkë me opozitën e bashkuar për kundërshtimin e dy marrëveshjeve të dëmshme dhe antikushtetuese, mirë po ka edhe çështje tjera të cilat dallojmë. Ka edhe çështje të tjera. A do të thotë kjo që opozita e bashkuar është e fortë, funksionale, apo ka, po them, divergjenca ndërmjet subjektit politik? Thash që ne jemi bashkuar për këto dy marrëveshje dhe natyrisht që ka edhe dallime të tjera, mirë po këto janë të pakta kur e dim që kauza jonë është e drejtë dhe qëllimi jonë është që ta heqim qafën një qeveri që i ka sjell kaq shumë dëm Kosovës. Kush ju ka bashkangjitur për protestën e 17 shkurtit? Ju thoni se janë edhe qytetarë për subjekte tjera, në qoftë të organizatave qeveritare, nëse nuk gaboj, ose të bizneseve, ose sindikatave, cilët ju kam bashkangjitur, sot ishte fjala për bujqit, cilët e kishin bështetur? Po, nuk është e rastishme që e thash që kjo protestë është protestë gjithë populore, për faktin që tashmë nuk është vetëm opozita ose elektorati opozitës që po merë pjesë në protestat e opozitës e bashkuar për të kërkuar dorëheqjen e qeverisë. Vetëm sot protestës 17 shkurtit janë bashkuar dhe bujqit, dhe natyrisht që gjatë ditëve në vijim, presim që ti bashkohen edhe të tjerë, dhe më tonë shoqata të ndryshme, punëtor të fabrikave të ndryshme, dhe natyrisht që sot i kemi bërthirje edhe studentve të cilët studiojnë në Kosovë, që të bashkohen në protestën e opozitës. Cila ka qenë përgjigje e tyre, në fakt? Po, ne jemi duke punuar për këtë, dhe natyrisht që një ditë para protestës do të bëhet e qartë ndoshta edhe përmes një konference për media, se cilat kanë qenë organizata të cilat po mbështesin protestën e opozitës. Duhet të theksuar faktin që ne kemi organizuar edhe një tryezë me shoqërinë civile dhe analistë të ndryshëm, përfaqësues të shoqërisë civile dhe natyrisht që shumica dërmuese e përfaqësuesve të shoqërisë civile dhe analistëve kanë qenë për dorëheqjen e qeverisë. Pra kjo është tepër e rëndësishme për faktin se edhe kur është kundërshtuar marrëveshja për Zajednicën dhe kjo për demarkacionin me Malin e Zi, nuk ka qenë thjesht vetëm opozita, është fat i mirë për Kosovën sepse gjatë këtij rrugtimi janë bashkuar edhe shumë opinion mbërës ose analistë që veprojnë në Republikën e Kosovës. Mirë po ja që e kemi në krye një qeveri e cila në vazhdimësi tash po hymë në muajin e 6 të kundështimit tonë, sepse janë bërë pothuaj se 6 muaj prej kur opozita e bashkuar dhe qytetarët kundështojnë këto marrëveshje, dhe gjatë gjithë kësaj kohe kemi hasur në një qeveri e cila i ka kundështuar veprimet e opozitës, kritikat e opozitës, ose dhe qëndrimet e opozitës, thjesht i ka injoruar. Dhe nuk i ka marrë parasysh po ashtu as mendimet e ekspertve dhe analistëve, madje as ekspertve të cilët i kanë vetë në grupin parlamentar, për shembull, ka pas shumë deputet të LDK-s të cilët e kanë kundështuar vendimin ose marrëveshjen për Zajednicën dhe atë për demarkacionin me Malin e Zi, por ja që qeveria nuk i ka përfill as kërkesat e tyre. Çfarë synon opozita të bëjë me këtë protest, zonja Haxhiu, me protestën e 17 shkurtit, synon të detyroj qeverinë që të shefë që legitimiteti qytetar nuk është në anën e tyre, apo synon të marë pushtetin me dhunë, siç po pretendon qeveria me akuzat që po a bën kohëve të fundit, zonja Haxhiu? Atëherë, kushtrim, fillimisht do doja të thoja që pas 25 dhe 26 gushtit, situata në Kosovë për një mend është i jashtëzakonshme. Dhe gjatë gjithë kësaj kohe, para se të vinë të kërkesa për dorëheqjet e qeverisë, jemi munduar që përmes tribunave, tubimeve me qytetarët e Republikës së Kosovës, përmes peticionit që ka qenë peticioni më i madh në Republikën e Kosovës, që t'i bëjmë dije kësaj qeverie që nuk do të lejohen që të kalojnë këto dy marrëveshje të dëmshme. Dhe natyrisht që situata ka ndryshuar pas vendimit të gjykatës kushtetuese, për shkak se mbani mend se si kryeministri Mustafa deklaronte pa fije turpi që marrëveshja për Zajednicën është në përputhje të plotë me kushtetutën e Republikës së Kosovës, madje nuk shkel asnjë pik dhe presje dhe shkronjë të kushtetutës Republikës së Kosovës. Ashtu si kondër që edhe ju keni thënë që gjykata kushtetuese do të merë, është e kapër dhe do merë vendime tjera dhe nuk i keni besuar dhe e solli një vendim tjetër dhe ju tash i besoni. Do të merrem edhe me këtë, nuk e harroj. Dhe natyrisht që pas vendimit të gjykatës kushtetuese situata ka ndryshuar. Pra nuk mund ta durojmë dhe ta tolerojmë një kryeministër i cili ka shkel kushtetutën e Republikës së Kosovës. Ne kemi lexuar edhe aktgjykimin e gjykatës kushtetuese dhe ky aktgjykim i gjykatës kushtetuese flet për
të paktën 23 shkeljet Kushtetutës Republikës Kosovës. Pra është thjesht absurde që një kryeministër, i cili e ka shkel Kushtetutën e Republikës Kosovës, të pretendoj të përfaqësoj interesat e qytetarëve të Republikës Kosovës. Pra këta njerëz shpesh marrin shembuj të vendeve demokratike, atje ku edhe ministrat e për shkelje të familjarëve të tyre në për vende ose klube të ndryshme, sepse ka ndodhur një rast për shembull një ministër pati dhënë ndërheqje veç për shkak sjelljes të një familjari të tij në një klub note. E merrem me mend një kryeministër i Republikës Kosovës, po pretendon që po përfaqëson jemi ose Kosova është një vend demokratik, si nuk jep përgjegjësi për shkeljet kushtetuese që i ka bërë ai. Pra, sepse thotë se gjykata kushtetuese me vendimin që e ka sjell nuk konstaton shkelje kushtetuese dhe thotë se ka parandaluar shkeljet kushtetuese duke u dërguar ajo në gjykatë kushtetuese nëpërmjet presidentes. Unë nuk e di kushtrim se apo e lexojmë vendimin e njëjtë të gjykatës kushtetuese, apo e lexon kjo qeveri një vendim të 23 dhjetorit i cili thotë që ka shkeljet kushtetuese. Madje 23 nenet kushtetutës. Nuk janë përputhje, por nuk thotë është marrëveshje në shkelje kushtetutës. Nuk është në frymë kushtetutën e Republikës si bie, nëse nuk është në frymë. Është e njëjta. Po është e njëjta pikërisht. Ska mundur gjykata ta thotë që është shkelje kushtetutëse flagrante për shembull, kur janë 23 pika? Po tash natyrisht që un kam menduar që gjykata kushtetutëse nuk do ta nxjerrë një vendim që e legjitimon secilin veprim opozitar. Mirpo ja që dolën veprimet e opozitës në kuvendin e Republikës Kosovës, që ishte Gazi Locels, dhe pas Gazi Locels ishte edhe vendimi i gjykatës kushtetuese. Do me thënë, kjo nën kupton që thjesht Zajednica edhe demarkacioni me Malin e Zi nuk ishin ndalur thjesht me konferenca për media ose debate parlamentare të e marë parasysh se sa të dëmshme janë, dhe që e kemi një qeveri e cila i ignoron kërkesat e qytetarëve. E përdorëm Gazin Locels, që ishte mjet natyrisht i domosdoshëm në ato rrethana për ta përdorur opozita në kuvendin e Republikës Kosovës. Dhe doli Gazi Locels që hapi sytë të gjykatës kushtetuese. Apo tentoni vendimin e gjykatës kushtetuese kushtrim ka shumë me qenë edhe më i mirë, askush nuk e mohon. Edhe më i keq. Ka shumë me qenë edhe më i mirë, po them, sepse ka mundur edhe më i keq. Po, natyrisht që ka mundur edhe më i keq. Nëse nuk ish bërë kjo rezistencë e opozitës së bashkuar dhe e qytetarëve të Republikës Kosovës. Mos haro kushtrim që gjatë gjithë këtyre 6 muajve ne jemi ballafaquar me kërcënime, me arrestime, me para burgime që kanë qenë të dirigjuara pikërisht nga kjo qeveri. Si përgjigjeni qeverisë zonja Haxhiu për arsye se arsyetimi po besoj që edhe qytetarët e morën nga kjo paraqitje ose nga ky mendim i shpalosur juaj. Po si përgjigjeni qeverisë kur thonë se ju po tentoni që nëpërmjet vundës të merrni pushtetin si vetëvendosje por edhe si opozitë bashkuar. Gjatë gjithë kësaj kohe, më dhe zoti thashë quajti humbës, opozitë humbëse. I kemi dëgjuar jo vetëm këtë deklarat të Hashim Thaqit, mirë po edhe deklaratat si ajo i Samustra Mustafës që thoshte para disa ditve që qytetarët e Kosovës po ulërin sheshëve sërbisht. Apo këtan kjo i ofendon edhe qytetarët e Republikës Kosovës. Përveç që fillimisht i quajti ata të pajdishëm, të gjitha ata që nënshkruan peticionin, tani po thekson që po ulërin sheshëve të Prishtinës për ta kërkuar dorëheqjen e tij. Dhe natyrisht që deklaratat e tilla duhet kuptuar si panik që kanë këta njerëz. Për shkak se duke e parë gjithkohë mobilizim gjithë popullor, janë në gjendje edhe të bëjnë deklaratat të tila. Sa i përket dhunës, kushtrim, ju e dini që pikrisht kështu kanë thënë edhe kur i kemi pasur protestat për Jablanovicin. Ne kërkonim heqjen e një ministri fashist si që ishte Jablanovici, në ndërkohë qeveria e Isa Mustafës thoshte që e keni për pushtet. Dhe u deshën plot 22 protesta, gjitha ndenë për Kosovë, dhe në Prishtin, për të kuptuar Isa Mustafa që e kemi seriosisht dhe për të kuptuar që thjesht kërkesa jonë është heqja Jablanovicit nga ministri. Por nuk mund të thoni zonja Haxhiu që nuk ka patur dhunë protestat e lëvizjes, vetëvendosje ishte e kaluar, akur në fund pa u përfunduar, fakt protestat eskaloj në dhunë dhe shqetësimi ose akuza e drejtuar në adres të vetëvendosjes dhe të opozitës bashkuar është se me këtë formë ose me këto mjetët cilat janë jo demokratike si pas tyre, po tentohet merret pushteti. Unë po e them që këta njerëz e kanë mendjen vetëm te pushteti dhe sado që ka kurdo që ka kundërshtime nga ju nuk e keni mendjen te pushteti. Po unë po e them që këta njerëz nuk kanë folur asgjë deri më tani, vetëm dhunë e kanë për pushtet. Dhunë e kanë për pushtet. Ne i thonim tërheqi marrëveshjet, Isa Mustafa deklaronte që e keni për pushtet. Ne i thonim tërheqi marrëveshjet, po ashtu
Isa Mustafa, thoshte që e keni, ju jeni të dhunshëm, ju e keni për pushtet. Pra në vazhdimësi kemi dëgjuar deklaratat të tilla. Dhe sinqerisht është e pa drejt, sepse Isa Mustafa e ka pas mundësin që të tërheq marrëveshjet e dëmshme, dhe natyrisht ne do të vazhdonim betejat tjera ose ballafaqime tjera politike. Nuk e ka bërë një gjë të tillë. Dhe tash le t'i vuam pasojat. Ne nuk do ta lejojmë. Le t'i vuam pasojat çfarë? Në çfarë forme? Thjesht Isa Mustafa dhe Hashim Thaçi do t'japin përgjegjësi politike, mirë po edhe penale për gjitha dëmet që ja kanë sjellë Kosovës, sepse kodi penale penalizon tradhtin ndaj vendit. Ne jemi 127, tradhtia ndaj vendit, dhe natyrisht jo vetëm për këtë, por për gjitha dëmet që ja kanë sjellë. Si përgjigjen e ambasadorit amerikan Greg Dalloway kur thotë se e keni kauzën falso dhe po përdorni mjete dhunshme dhe jo demokratike, të cilat nuk ju shpijejnë askund, zonja Xhiu, si opozit e bashkuar kur ka komentuar zhvillimet në një intervistë pak ditë më parë. Kemi dëgjuar deklarata të ndryshme të përfaqësuesve ndërkombëtar, dhe natyrisht që ne jemi munduar përgjatë gjithë kësaj kohe, kemi pas takime të vazhdueshme edhe me përfaqësues ndërkombëtar si opozitë e bashkuar, dhe natyrisht që gjatë gjithë kësaj kohe kanë thonë që kauza nuk është e drejtë, dhuna nuk është zgjidhje, mirë po është sinqerisht e padrejtë, janë të padrejta deklaratat e tilla, për faktin se ne jemi deputet Kuvendit Republikës Kosovës dhe thjesht padrejta ndaj vetëm ndaj një pjesë ndaj opozitës. Unë po them padrejta ndaj qytetarëve të Republikës Kosovës, sepse jemi 17 vjet pas luftës. A është kauza falso? Nuk e di se si po i mat ambasadori Dellavi kauzën e opozitës. Nuk e di me çfarë mat si po e bën një gjë të tillë. Me një komunikat të departamentit të shtetit, u thotë se ka pasur një raport që demarkacioni nuk është jo, po do diskutoj, po arsyetimi i tyre është që demarkacioni nuk ka sjellur po them marrje të tokës nga ana e malit zinë në drejtim të Kosovës, dhe çështja e asociacionit sipas tij nuk është e dëmshme, vetëm sa e konfirmon një gjë që është në pakun aktisarit. Kjo është justifikimi i shtetit të bashkuar. Tash nuk janë më kërkesa vetëm të opozitës. I kemi mbi 200 mijë qytetar të cilët e kanë kundërshtuar marrëveshjen për zëhet nisën datë për demarkacionin me malin e zi. E keni protestën e 9 janarit që ka qenë protesta më e madhe prej pas luftës. Do të thonë, nuk mund të deklarohet që tashmë këto kërkesa janë vetëm të opozitës. Kjo nuk është e vërtetë. Qytetarët gjithanë ndej po e dëshmojnë, do ta dëshmojnë edhe me 17 shkurt, që nuk do t'i durojmë dhe tolerojmë këta që qeveritarë të bëjmë pazare me Republikën e Kosovës. Do ketë vënë 17 shkurt, zonja Anxhi? Unë po them që protesta e 9 janarit ka qenë protest paqësore, për shkak se zoti Ymeri dhe zonja nënkryetarja e lëvizjes vetëvendosje Fatmire Mulhaxha Kollçaku kanë theksuar që protesta ka përfunduar. Pra ajo çfarë ka ndodhur ka qenë përfunduar, e kemi përcjellur në transmetim drejt për drejt. Ka qenë Donika Kadaj Bujupi. S'po mlen me përfunduar si një mendim. Donika Kadaj Bujupi duke komunikuar. Nuk është në rregull thuhet se ka përfunduar. Po zonja Kadaj Bujupi duke komunikuar me publikun. Folur në protest, pastaj kanë qenë edhe dy përfaqësuese të opozitës, njëra prej tyre ka qenë nën kryetaria e lëvizjes vetëvendosje, pasi që e kanë përfunduar këto dyja, ka dalë zoti Ymeri dhe zonja Mulhaxha Kollçaku, që i kanë bërë thirrje protestuesve të shpërndahen. Ajo çfarë ka ndodhur, kushtrim, ka qenë një skenari të organizuar, domethënë të opozitës. Dhe unë sinqerisht nuk mundem me kuptu se kudo që ka pas protesta gjithandej në për vendet demokratike ose kudo tjetër, protestat kanë përfunduar shumica për tyre kësisoj. Si mundesh, do më thanë, ka që dëme me i siel vendet edhe me u kujdes që... Mira, a garanton opozita, zonja Gjiu, a garanton opozita e bashkuar gjatë ditë nuk do ketë. Ne kemi thënë për protestën e 9 januarit, jemi distancuar për veprimet që kanë ndodhur, mirë po kushtrim nuk ka dhunë matë madhe se bosnjëzimi i Kosovës. Nuk ka dhunë matë madhe se falja teritorit Republikës Kosovës. Dhe nuk ka dhunë matë madhe që në kryet të institucioneve të vendit qëndron njërës të cilët e kanë shkel kushtetutën e Republikës Kosovës. Protesta 17 shkurtit do tjetë protesta më e madhe, ndoshta edhe më e madhe se sa e 9 januarit, kjo po vrehet edhe në tubime me qytetarë, gjithandej, dhe natyrisht që do tjetë protest paqësore. Do tjetë paqësore në qoftë se nuk do të ketë provokim nga pushteti përmes policisë. Në këto momente, zotit Geca, i cili shumë aktiv, më dërgon një porosi, thotë është shumë lehtë e matshme kauza, dy çështjet kanë zgjidhje, qëllimi është tani më transparent të vinë në pushtet përmes brigadave të kuqe, zotit Geca. Apo e shef.
apo e shef gjithçka e lidh me pushtetin. Po pavarësisht deklaratave të zotit Gecaj, ne e dim kush është zoti Gecaj, është shpioni i ambasadave. Gjatë gjithë kohës sa kemi qenë në Vlan, gjitha çështjet që kanë dalë jashtë i ka qit Bajram Gecaj. Tash kam e prit pe Bajram Gecajt. Bajram Gecaj nuk ja nin për mënyrën se si jetojnë qytetarët e Republikës së Kosovës. Se ka standardin e mirë, ku intereson Bajram Gecaj për qytetarët e Republikës së Kosovës? Ai ka punuar për ambasadën amerikane, pse fyeni? Po pse fyeni? Si po na quan Bajram Gecaj neve? Si po na quan? Si po na quan? Se lexove, sa po e lexove? Po brigadat kuqe. Po brigadat kuqe, anarkistat të tjera të tjera. Po unë mendoj që të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës e dinë se kush është lëvizja vetëvendose dhe natyrisht që kjo vetëm sa irriton qytetarët e Republikës së Kosovës. Dhe unë mendoj që nuk duhet merremi fare me deklaratat e zotit Gecaj për shkak se. Po do merrem me një gjë që është e konfirmuar, që është nesër në fakt kryesia e kuvendit do mblidhet sërish dhe mund të caktohet mbase edhe data kur do zgjidhet presidenti i ri, ai në fakt pozitën cilën e synon zoti Thaçi nëpërmjet një marrëveshje, do e lejoni një gjë të tillë? Në vend që këta njerëz deri tani të japin përgjegjësi për gjitha dëmet që ja kanë sjell Kosovës, tani po e shohim edhe këto ambicie që unë i kam quajtur shpesh ambicie të sëmura të Hashim Thaçit për të bërë me çdo kush president, dhe është tepër e çuditshme se si më shumë flasin njerëz të LDK-s se si do ta bëjnë Thaçin president sesa që flasin vetë njerëz të PDK-s. Pra, gjatë gjithë kësaj kohe deputetët e LDK-s thonë që po do të bëhet Thaçi president, përfshir kryeministrin, por këto nuk i kemi dëgjuar shumë edhe nga deputetët e PDK-s. Dhe mendoj që elektorati i LDK-s do duhej ta dënonte ose ta ndëshkonte LDK-n për shkak se pikrisht LDK-ja ka qenë e cila ka thënë që në fushatë zgjedhore që kur asnjëherë me PDK-n shiku duhet hetohet, dhe çka kanë bërë pikrisht LDK-ja, e kanë votuar kreun e shikut kryetar kuvendit dhe tash me çdo kusht po presin ose po duan që ta bëjnë president Thaçin. Dhe natyrisht ne e kundërshtojmë kandidimin e Thaçit si presidenti i Republikës së Kosovës sepse kjo qeveri duhet të shkojë. Mund caktohet kjo seancë jashtë zakonshme pak para të shërbimit shkurtit dhe mund t'ju bëjë të lashe juve në protestë. As kuvendi, as qeveria s'ka legitimitet për ta bërë një gjë të tillë. Ky kuvend është ndryshuar thjesht në një vegël qeverisë, çka do i servohet, çka do që i servohet nga qeveria e voton pa asnjë problem. Dhe mendoj që duke parë parasysh situatën, nuk do të duhej që të zgjidhej ose të mbahej seancë plenare. Rrethanat nuk kanë ndryshuar, rrjedhimisht as nuk do duhet të kishte. Unë jam informuar para se të hyjë në studio, që mbledhja kryesisë do të mbahet nesër në orën 10, mirë po si jam e informuar me çfarë rendi të ditës, mirë po çfarë do tendence. Potencialisht mund parasysh se do të vështirë. Është konfirmuar mbledhja. Po, konfirmimi i mbledhjes po. Po unë thash potencialisht mund të caktohet seanca e zonës. Ne kemi thënë që do ta pengojmë edhe kandidimin e Thaçit si presidenti i Republikës së Kosovës. Thaçi duhet të jap përgjegjësi publike dhe politike, por edhe penale për gjitha dëmet që ja ka sjellë Kosovës, përveç se si kryeministër, edhe tani si ministër i punëve të jashtme. Merreni me mend, për vite radha zimashtron qytetarë që do të ketë liberalizim të vizave, mos antarësimi Kosovës në UNESCO, votimi i rezolutës së Serbisë. Domethënë me amandamentet të Serbisë në Këshillin e Evropës në Strasburg, që rifuzon ulmikun në Republikën e Kosovës, mirë po edhe vetë zoti Thaçi kanë shkruar që ti falet mbi 8000 hektar malizi. Pra ky njeri duhet të shkojë dhe më pak ta është të qëndrojë në shtëpi, sepse natyrisht që ky ka vendin bërë. Çfarë të caktohet seanca e jashtëzakonshme Zunia Agjiu para 17 shkurtit mund t'u aprish pak protestën? Sesioni, ky sesion ka filluar në të hënën e tretë të muajit janar dhe gjatë kësaj kohe nuk kemi pas seancë plenare dhe si duket edhe këta kanë kuptuar që opozita do të vazhdojë njësoj. Dhe unë po them prap, në qoftë se do të ketë seancë plenare, ne do të vazhdojmë përsëri njësoj, për shkak se rrethonat nuk kanë ndryshuar, rrjedhimisht nuk do të ndryshojnë as qëndrimet e opozitës. Ne do të vazhdojmë me protesta e demonstrata. Protesta radhës siç tashmë dihet do të jetë pas nesër, mirë po kështu do të vazhdojmë derisa të dorëhiqet kjo qeveri. Në qoftë se nuk dorëhiqet, atëherë natyrisht që na përket neve që ta rrëzojmë këtë qeveri. Ta rrëzojmë në çfarë forme? Ta rrëzojmë me protesta dhe demonstrata. Dhe pastaj kur të rrëzohet, le të bëhen zgjedhjet dhe të shohim se kush do të fitojë. A është ky paralajmërim zonja Agjiu se qytetarët e Kosovës do shojnë skena të cilat i kanë kundërshtuar vazhdimisht ata. Unë po them që nuk ka as dhun, as gjithë, do më thënë, matë madhe se zajtë nisa, do më thënë, ne po rezikojmi kushtrim nga Bosnjëzimi. 17 vitet pas luftës, as kush nuk e ka menduar që do të balafaqojmi me marveshjet e tila. Dhe natyrisht që kjo është më rezikshmja, reziku më i madhë për Kosovën prej pas luftës, ndonë se jemi balafaquar me marveshje, me dokumentet të ndryshme të dëmshme, mirë po natyrisht është momenti fundit që ne t'i ndalim këta njerëz.
Mirë, kur flasim për çështjen e presidentit të shtetit Zonë Haxhiu, për arsye se jemi në fund të këtij emisioni, pse opozita nuk del me propozim të vetin? Gjatë këtyre ditëve ka pas nga mediat e ndryshme disa propozime që kanë qenë të opozitës, emra të ndryshëm. Mirë, po duhet teksoj faktin që opozita nuk ka kandidat për president. Opozita kërkon dorëheqjen e qeverisë, zgjedhje të reja dhe pastaj kur kuvendi i ardhshëm ta merr legitimitetin ose të krijohet legjislatura tjetër, pastaj ajo legjislaturë le ta zgjedh presidentin e Republikës së Kosovës. Pra, nuk mund të kemi kandidat për president sepse po kërkojmë tërheqjen nga marrëveshjet dhe tërheqjet e qeverisë, dhe natyrisht që ky kuvend nuk ka legjitimitet që ta zgjedh asnjë kandidat për president. Jo vetëm Thaçin. Mirpo, asnjë kandidat tjetër. Pse thoni se nuk ka legjitimitet? Shumica e deputetëve nuk mendojnë si ju, opozita. Për shkak se e theksova, këti kuvend i ka humb legjitimiteti. Thjesht është shndruar në një vegël qeverisë. Qysh mundet... Qa s'ka qenë më herët kështu? Po, natyrisht, po kjo ka shku të degradu. Edhe tash duhet me i dhonë fund këti problemi. Për shkak se pushtetet janë të ndara, ekzekutivi, legislativi, gjyqësori. Dhe me shëndru si vegël qeverisë një kuvend, kjo është e pa drejtë, për shkak se Kosova është republikë parlamentare. Dhe natyrisht që derisa të kemi dorëheqjen e qeverisë, ne nuk do të ndalemi, natyrisht për mes protestave dhe demonstratave. Sa më parë që t'jep dorëheqje Isa Mustafa, qa që më të vogla do t'jenë dëmet. Do ketë pjesëmarrje nesër të deputetëve ose të antarës e kryesisë në këtë të vetëvendosje zonës Dërgutin në fakt, në takimin e kryesisë të thirrur nga Zoti Veseli? Nuk e kam të konfirmuar, nuk kam informacion, natyrisht që kjo do të diskutohet edhe bashkë me opozitën, sepse vetëm lëvizja vetëvendosje ka përfaqësim në kryesi, dhe natyrisht që do të marrim vendim gjatë kësaj kohe. Zonja Haxhiu, pse nuk mori pjesë Zoti Kurti sot në seancën në gjykatë? Ju e dini kushtrim që opozita bashkuar gjatë gjithë kësaj kohë ka kundështuar këtë proces, për shkak se ne jemi arrestuar, jemi paraburgosur, për shkak se ky sistemi i drejtësisë është i kapur dhe i ka marrë dirigjimet nga qeveria e Mustafës. Por do keni bërë vepra penale? Nuk është vepër penale, ende askush nuk e ka konfirmuar që gazi Lëcjellës është armë dhe që ne kemi bërë vepër penale. As prokuroria. E ka një dosje që është 600 faqe për neve deputetëve të opozitës, askund nuk e evidentohet që gazi Lëcjellës është armë. Dhe natyrisht që ne kemi kundështuar në vazhdimësi këtë proces dhe kemi thënë që do t'ua bëjmë më të vështirë zbatimin e urdrave që i vinë nga pushteti. Në fund, regjia ma bën me dije se jemi në 30 sekundat e fundit, pse Zoti Kurti nuk mori pjesë? Po, nëse mlen edhe pak me përfundu, janë me qindra raste kushtrim të krimit organizuar dhe të korupcionit në vend, dhe sistemi i drejtësisë po merret me deputetet që po e mbrojnë territorin dhe Republikën e Kosovës. Është e turpshme se sot milioner që janë bërë në kurrizë qytetarëve të varfur, mbesin të lirë, madje marrin vendime të dëmshme për vendin dhe familjarët e tyre, në ndërkohë arrestojnë deputetët dhe qytetarët e Republikës. Vetëm sot po mbahen në paraburgim edhe dy aktivistë televizjes vetëvendose, që është Besnik Zeqiri dhe Trim Gashi, që po hyjnë në muajin e 5 prej kur janë paraburgos, kanë qenë duke mbledhur në shkrimet të peticionit. Ta bëj pyetje në fundit, zonja Haxhiu, me një fjali, një përgjigje, sepse nuk mori pjesë Zoti Kurti, mos janë arsyet personale për cilat u raportuan dhe për medje? Ne kemi thënë që do ta kundështojmë këtë proces. Natyrisht se është proces politik, është persekutim politik. Dhe Zoti Kurti nuk ardhë në seancë sot për shkak se po përndiqemi politikisht dhe natyrisht nuk do t'i bindemi urdhrave politike që i marin këta prokurorë dhe gjyqtarë. Ju shkuat, Zoti Kurti, jo? Po, ne vendosim që të shkojmë, që ta kundështojmë aty për aty këtë sistem të kapur dhe natyrisht që kjo ka qenë arsyeja kryesore. Janë të ulta shpifje që po bëhen për deputetin Kurti, për shkak se nuk po kanë argumente politike për t'u marur me opozitën dhe natyrisht po merren me shpifje të ulta siç ishte kjo që doli nga Klan Kosova. Mos. Gjenë prive. Shpifje kjo? Po shpifje e ullët, madje. Dhe të mbetet, le të dokumentohet. Faleminderit shumë që ishe pjesë në studion e Infomagazinës. Faleminderit po ashtu. Faleminderit e ju që ishit me neve gjatë kësaj kohë. Vazhdojnë që të ndroni edhe më tutje me programin e Klan Kosovës. Më në beqim.